Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Së pari dua t'ju falenderoj për mbështetjen e bëj këtë herë pas here për t'ju shprehur mirënjohjen që kam ndaj jush. Kësaj here kam vendosur që të sjell një tjetër recetë shumë të shijshme, që jam e sigurt që do t'ju pëlqej më shumë se sa juve fëmijëve tuaj. Kam vendosur të sjell një tjetër recetë të petullave. Këto petulla bëhen me gjizë, nuk thithin vaj edhe le të themi që janë edhe më të shishme se petullat gënjeshtare, por le ta ndjekim së bashku recetën. Për përgatitjen e këtyre petullave na duhet gjysmë kilogram miell, na duhen 2 kokë ravez, një plur përpjekje ose sot buka, 3 lugë gjizë, 200 ml qumësh edhe krip. Gjë e parë që do bëjmë është do hedhim vezët në një tas, edhe me ndihmën e një piruni do fillojmë që t'i rajmë. Më pas do shtojmë 3 lugët e gjizës. Do t'i përzijmë. Duhet thënë që këto petulla me gjizë bëhen super, po super të shijshme. Do jenë një nga recetat tuaja që do pëlqejnë pa fund dhe do i gatuani shumë shpesh, e sidomos për fëmijët tuaj. Pasti bën shumë kollaj, janë shumë praktike, nuk thithin fare yndyrë. E përzier mirë. Duke i përzier, i hedhim edhe qumshin pak e nga pak. Vazhdojmë që t'i trazojmë. Hedhim edhe pjesën tjetër të qumshit. Ndërkohë bëjmë gati edhe plurin për pjekje. Nëse nuk e keni këtë, mjafton t'i hidhni një majluge sot buke. Jo shumë mos e teproni, pasi ajo i jep pak hidërim. Do t'i shtojmë edhe pak krip. Më pas do t'i shtojmë edhe miellin pak e nga pak. Nëse nuk ju del ky miell, mund t'i shtoni edhe pak miell tjetër. Pasi duhet të kemi një brumë të plot për këto lloj petullash. Dhe unë tashmë do t'a largoj pirunin edhe do filloj që t'a ze brumin me dorë. Hedhim miellin. Hedhim të gjithën pa frikë pasi e shikoj me sy që do akoma miell. Kjo për faktin se ndonjëherë mund të qelloj që kemi hedhur pak tepër qumësh apo vezët janë pak më të mëdha. I shtojmë sërish miell. Po ja u them në fund ose do ja u shkruaj gjithmonë në fillim të videos sasinë saktë të miellit që i kam hedhur dhe se sa më kam marrë. Nuk do më tepër miell, pasi brumi duhet jetë kështu pak i butë. Jo fare i fortë për këto lloj petullash. Pasi e kemi zënë, do ta kalojmë në një astragaç. Në një astragaç do hedhim pak miell. Do kalojmë brumin. Kalojmë pak me mundim në fakt, pasi është shumë i butë.
Unë tani do pastroj dorën, edhe do e punoj edhe për pak që ta bëjmë gati edhe për ta skuqur. Pasi kam pastruar dorën edhe kam hedhur edhe pjesën e mbetur në tas, i punoj mirë. Pasi e kemi punuar mirë brumin e butë si që kemi, si që shikoni në gjitën dhe në përduar. Do të ndajmë në tre pjesë, në mënyrë që ta bëjmë më kollaj. Kështë të thënë t'i bëni fiks të barabarta, i me madhe i me vogël, s'ka rëndësi. Do të hapim në këtë lloj mënyre. As shumë të ollë, as shumë të trashë. Mund të përdorni edhe okllain ose mund ta bëni me dorë. Po e hap edhe pak me okllai. Por duaj që t'ia formë rëmbullake. Kur është brumi i butë në fakt është pak i vështirë për t'u punuar. Në këtë lloj mënyre. Dhe i japim formë trekëndshme. Mund t'i jepni edhe formën që dëshironi, por mua më pëlqejnë në këtë lloj mënyre se ngjajnë shumë të bukura. Qoftë për syrin, por edhe skuqen më kollaj. Të njëjtën gjë do bëjmë edhe me pjesët e tjera të brumit. Në një tigan kemi hedhur pak vaj, do ndezim vatra. Edhe do e lëmë derisa të nxehet vaji që më pas të fillojmë të skuqim. Pasi vaji ka filluar të nxehet, do vendosim petullat për të skuqur. Do i kthejmë her pas here në mënyrë që të na skuqen nga të dy anët. Edhe këto petulla, ashtu si petullat gënjeshtare, nuk thithin yndyr. Mbaj mend, këto petulla ne i gatuan të shumë shpesh gjyshja. Edhe më duhet ta them që kanë qenë të preferuarat e mia. I trazojmë sërish nga krau tjetër. Pasi kemi kthyer mirë nga të gjitha anët, edhe janë skuqur ashtu siç duhet edhe kanë kulluar, do fillojmë që t'i largojmë. Pasi kemi përfunduar me këto, do vazhdojmë me skuqjen e petullave të tjera.
Tani së kuqen më kollaj në fakt se dhe vaj është mi nxet. Dhe largojmë. Ja dhe petullat pa vaj edhe me gjizdi kemi gati, si që mund të shikoni janë përgjysmuar pasi unë kam grën një pjesë të madhe të tyre, janë bërë super të shishme. Të mrekullueshme do thoja. Mund t'i shoqëroni ose me djath, mund t'i shoqëroni edhe me mjalt, si të dëshironi ju, pasi nuk kanë shumë krip. Por janë fantastike. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Mos harroni të klikoni subscribe. Ju përshëndes.